Faktorizimi i polinomeve. Në fillim shikojmë a ka ndonjë faktor të përbashkët këtu tek ky polinom i gradës 4, shikojmë tek koeficientët e shpesa, kemi dhe x në katror. 5x në katror. Ngelet x në katror minus 3x plus 2. Ky është trinomi i gradës së dytë. Rrenjët e këtij janë 1 dhe 2 me formulat e vjetës. Ky shkruhet 5x në katror, që shumëzon x minus x1 që kemi 1 dhe x minus x2 që kemi 2. X në katror minus 2x plus 1 është katror binomi, jep x minus 1 e gjitha në katror. X në katror minus 6x plus 9, edhe ky është katror binomi, x minus 3 e gjitha në katror. X në katror minus 4 zbërthehet x minus 2 her x plus 2 është diferencë katrorësh. Edhe këtë tjetrën do ta trajtojmë anën të 4 minus b-n të 4 si diferencë katrorësh. A në katror minus b-n katror, që shumëzon a në katror plus b në katror. A në katror minus b në katror zbërthehet përsëri a minus b her a plus b her a në katror plus b në katror. Pra e zbërthyem me prodhimin e 3 faktorëve. 1 minus 9x në katror, dhe kjo është diferencë katrorësh, 1 në katror minus 3x e gjitha në katror. Shkruhet 1 minus 3x që shumëzon 1 plus 3x. X tret minus 8 është diferencë kubësh. X në tret minus 2 në të tret. X minus 2 që shumëzon x në katror plus 2x plus 4. Minus këtu plus këtu. X tret plus 64, x në të tret plus 4 në të tret. X plus 4 që shumëzon x në katror minus 4x plus 16. Kur është këtu plus, këtu është minus. Këtu kemi faktorizime me grupe. Tek 2 të parat faktorizohet x-i dhe kemi x plus b. Tek 2 faktorët e dytë faktorizohet minusaja. Ngelet x plus b. Faktorizohet përsëri x plus b-ja dhe kemi nga e para x, nga e dyta minus a. U faktorizua si prodhim 2 faktorësh. Edhe këtu faktorizim me grupe. Tek 2 të parat faktorizohet 3x në katror. Ngelet x plus 2. Tu faktorizohet minusi dhe kemi x plus 2. Baras me faktorizojmë përsëri x plus 2-shin. Dhe kemi 3x në katror minus 1. Të mund të zbërthejmë si diferencë katrorësh, x plus 2 që shumëzon rrenjë treshit x minus 1 që shumëzon rrenjë treshit x plus 1, pra si 3 faktor. Tu marim të parën me të tretën, faktorizohet 3x në të tret. Ngelet 3x minus 2. Tu faktorizohet minus 4. Ngelet përsëri 3x minus 2. Faktorizojmë 3x minus 2-shin dhe kemi 3x në të tret minus 4. Mund të bëjmë dhe këte zbërthime, po na del me rrenjë kubike. 3x në tret minus 28x faktorizojmë 3x-in. X në katror minus 16, që është diferencë katrorësh, 3x që shumëzon x minus 4 her
x plus 4. Këtu e fusim brenda klapave 4x në katror minus 12xy plus 9y në katror. Kjo jep diferencë katrorësh, vete 1 minus 2x minus 3y e gjitha në katror. Këtë mund të trajtojmë tani si diferencë katrorësh dhe kemi 1 minus 2x plus 3y, pra a minus b, që shumëzon 1 plus 2x minus 3y a plus b. Kjo është anë tret minus 9 anë katror plus 27 a minus 27 vete a minus 3 e gjitha në kub. Zgjidhni ekuacionin 2x3 minus 4x në katror minus 2x minus 4. Bëjmë njërë faktorizime. Tek të parat, dy të parat, faktor të parë, faktorizohet 2x në katror. Ngelet x minus 2. Plus tek 2 të dytat, 2shi, x minus 2 baraz me 0. Faktorizohet x minus 2shi, dhe kemi 2x në katror plus 2, baraz me 0. Kur kemi prodhimin e dy faktorve baraz me 0, ose i pari baraz me 0, ose i dyti baraz me 0. Por i dyti nuk bëhet asnjëherë 0, sepse kemi në katror plus 2 është gjithmonë i ndryshëm nga 0, ngelet vetëm x minus 2 baraz me 0, dhe vetmja rënjë është x i baraz me 2. Vërtetoni që 2 në fuqi 13 minus 2 në fuqi të 10 minus 2 në fuqi të 9 plot pjesëtohet me 13. Marim shprehjen dhe faktorizojmë 2 në fuqi të 9. Ngelet 2 në fuqi të 4 minus 2 në fuqi të parë minus 1. Baraz me 2 në fuqi të 9, që shumëzon 2 në fuqi të 4, 16, minus 3. Baraz me 2 në fuqi të 9, her 16, eqim 3, 13. Pra faktorizuam dhe doli shumëzohet me 13, do me them plot pjesëtohet me 13. Vërtetoni që vlerat e polinomit x3 minus x për vlerat të plotat të x-it janë shumë fishat të gjashtës. X në të tret minus x e faktorizojmë. X që shumëzon x në katror minus 1. Vazhdojmë. X që shumëzon x minus 1 er x plus 1. I vendosim pak më ndryshe x minus 1 her x plus 1. Kjo na tregon që kemi të bëjmë me 3 numra të njëpasnjëshëm. Derisa janë 3 numra të njëpasnjëshëm, këta plot pjesëtohet njeri nga këta me 3. Njeri plot pjesëtohet me 3. Dhe ose 1 ose 2, tu është njeri numër qift pa tjetër, po mund jenë dhe 2. Për shembull, nëse i pari është qift, i dyti tek, i treti qift. Po që i pari tek, i dyti qift, i treti tek. Pra, kjo shprehje plot pjesëtohet dhe me 2, do me thënë, plot pjesëtohet me 6. Të faktorizohet polinomi x4 plus x në katror plus 1. Kështu si që kemi, s'na vete syri për asnjë faktorizim. Por e plotsojmë në këtë mënyrë, x në të 4 plus 2x në katror plus 1 minus x në katror. Pra, kemi shtuar dhe kemi hequr x në katror dhe kjo jep katror binomi x në katror plus 1 e gjitha në katror. Shpreha x4 plus 2x katror plus 1 jep x katror plus 1 në katror minus x në katror. Tu kemi diferencë katrori. Kjo shkruhet x në katror plus 1 minus x
që shumëzon x në katror plus 1 plus x. I shkruajmë sipas radhës së fuqive, x në katror minus x plus 1 që shumëzon x në katror plus x plus 1.